Qelësat e banesës në veri të Mitrovicës, prej ku detyrua të largohej para më shumë se dy dekadash, i ka në duar. Beqeri Bishi nga Mitrovica u kthye në shtëpinë e tij, e cila ishte uzurpuar nga serbët pas luftës. Teksa hyn brenda shtëpisë ku kaloi një pjesë të madhe të jetës, 72 vjeçarit i rikthehen shumë kujtime. Emocionet i ka të përzjera, teksa kujton kohën kur braktisi shtëpinë. Kam qenë i detyruar me u largu nga këtu, sepse situata ishte asisoj, kom ardhur këtu, e kom vizituar pas lufte. Ka qenë e okupume, i morra qelësat përsëri, do të mundohem me adaptu, me regullu, nuk e kom dërmen me shit. Në proces të rikëthimit të pronave, janë edhe shumë familje të tjera. Në vetëm në Mitrovicën e Veriut kemi 42 raste që ka pas kërkesa për riposedim. Kjo është rasti i te dëmonë që botë lirimi i pronës, mënyrë vullnetare pa pas nevoj me dëvu që shka ndohë për para dhe më thunën me procedura tjera. Jemi prapë në kontakt edhe me qytetarët që janë në prato pruna momentalisht, edhe do të punojmë deri sa të lirojmë edhe prunën e fundit. Javën e kaluar, pruna i ishte kthyer edhe familjes Gjaka në Mitrovicë të Veriut.